Përshëndetje të dashur shikues të televizionit të UTA. Ja, ku takohemi në këtë pjesë të emisionit dhe kam derin dhe knasin që të përfaqësoj të prezentoj në fakt një bukuroshë nga Ulqini, por që zdo e zbuloj që tani në fillim, sepse dëshiroj të them që Ulqinin në garat e bukuris e kajnë përfaqësuar shumë vajza të bukura ulqinake në atë të malit të zi, të Shqipëris, Kosovës. Por në Miss Globe nuk patëm ndonjë njerë përfaqësuese, deri me tani. Edhe e them këtë deri me tani, sepse tani kemi Raimonda Cukaj që do përfaqësoj malin e zi në Miss Globe 2015. Edhe Monda, unë njerit të dëshiroj një sukses shumë të madh atje, edhe të falenderoj që je këtu aftuar në emisionin ton, edhe që ndash në disa minuta me gjithë shikuesit e televizionit tanë. Faleminderit, edhe mirë si u gjeta dhe juve. Është kënaqësia jonë që të përcjellim kështu, sepse edhe pak ka mbetur deri në udhëtimin tënd drejt Torontos, është gjithçka gati, në rregull. Pa, gjanat më kryesore janë gati, kanë mbetur disa gjana shumë të vogla, por mendoj si drejt hanën kam shumë mi kryu edhe ata. Ke emocione? Po, shumë emocione, ashtu që zdi qka me parë me ba gati, si jam të imrit kur gjava që për emocioneve. Mm-hmm. Të rego se pse këtë vit Miss Globe mahet në Toronto të Kanadës. Do shkosh me delegacionin e Shqipëris. Është shto dhe me thanë përfaqëson malin e zi, por atje do shkosh me delegacionin e Shqipëris? Jo, vajza që kam i prezentu Shqipënin në janiset prej Londrës, Petro Bozo që më ka aftu mu në atë manifestim, a i veç ka shku të është një mujë se janë të u përgadit. Mm-hmm. Edhe ti do shkosh vetë. Vetë. Kesh rëqrues? Vetë. Rrugës vetë, për më presin atë jasë, është e gjatë problem. Më trego gjatë stinës e verës, keni pasur përgaditje, apo i keni lënë gjitha përgaditje të i bëni atje? Jo, gjatë verës njërë është ashtë gjatë kryesore ka qenë më mundu me shiku për viz, me rëngullu letra, mm-hmm. gjanat. E, këta gjana sa i përket manifestimit, i ka ina lanë tamë për atje. Ka se ne më të shku edhe 2-3 dit ma parë që me Petroja me më ka të zurë tanë, që ka do të me ba, u përgadit, se me ka 24 ja fillon. Ishte e vështirë viza, lejet edhe krejt këtë tjera që ka shkon kjo procedura? Sa i përket ambasadës Kanadës, më kanë thënë që i shumë vështirë, që do të me prit kohë gjatë, por me qenë se më të shku me prezentu shtetin e malit të zi, më kam rrit viza për 2 dit, shumë shpejt. Oh, shumë bukur. Edhe si e pritur nga përfaqësuesit e malit të zi, sepse ti në një mënyrë pak më të çuditshme prezenton në malin e zi. Në fakt, gjitha bukuroshët që lillat kanë prezentuar malin e zi, janë zgjedhur këtu në mal të zi si përfaqësueset tek misit, cili do që tjetë, por ti si shëqruasja dytë e Miss Shqipëris, morë ftesën që të përfaqësosh malin e zi në Kanada kësaj herë. Sa për sa kam pon, sa kam mujt me qenë informumë në për rjetët sociale, disa kanë pranu ma keq, disa ma mirë. Sa i për kësë shëqnisë në Ulqinë e popullit Ulqinit, me në që e kanë pranu mirë. Se s'ka atë pëse dikush mi pranu keq, se unë jam në shtetës e malit të zi, të misi ka drejt me shku me prezentu dhe me marë pjesën se cilin dhe misë që ka mund me shku në tanë botën. Mm-hmm. Për kërë ishë më pëjtje Shqipënia, Beleju ka ra pak marantë. Okej, okay, ti gjithë se si, ja që do prezentosh edhe mali në zi. Normal. Edhe shpresoj që do kthehesh me një fitore. Shofim. Tregu pak edhe në agendën se qëfar do të prest atje kur të shkosh, si keni përgaditjet, ditë si keni të ndarë. Po, në sajtë të Miss Globe-it e kanë vutan programin tonë që kena me pas prej ditën s'par, dherin ditën e mra. Ditë të pare i kena photoshooting me veshje nacionale dhe ditë, ma vonë për gjithë ditë kena me pas dhere edhe fitness me programin për talent, me të regu se cira talentin e vetë, me të pravu tretmane, flok, shminka, shtanat e gjana. Ma vonë me 27 fillon me basi pak turneon, me shku në ujvarat e Niagarës, me shku në për shopping centrat ma të mdhajat, me shku në për qendër Torontos, kena me pas do keni kohë edhe për pak relax, them, kështu të ndrojmë. Shumë pak. Me cilën veshje, sepse e përmendë me veshje nacionale? Me veshje në malit të zi. Me veshje në malit të zi do të prezentohesh. Mm-hmm. Bukur janë të përgaditura veshjet, krejgjera që duhet? Shumë ka qenë me zorë mu gjithë veshja malazeze, për
jam mundu deri disë këtë mi gjithë sa ka shumë kopje, ka që nuk janë shumë... Si janë originale. E në mundu mi gjithë sa më originale, me qenë se ishë mbytje për fajsimi i një shtetit. Po, ato fustanet, keni të dizajnereve të posaqme, apo janë ato që ju zjedhin ato atje? Pa, në, para sa kam marrë, para sa kam shku, në, më marrë vash me te për mis glop, ata ma kaj nëpë mu fletër me tanë, qka do të me marrë, ti do shme marrë fustanet gjatë për vedi, fustanet shkurt, do shumë gjana mi qua dhe te vetë. Dhe më thënë edhe nga gjepit, është financim, a? Atash, pak sa ishtë. Po, shpresojmë se do ja vlenë. Ja vlenë. Edhe gjithë kë mund, edhe të mund. Atje do kënaqesh, një eksperiencë e re. I ke parë vajzat, janë mbi 50 vajzat që do përfaqësojnë shtetet të ndryshme, do marrin pjesë në këtë kompeticion. I ke parë, ka konkurencë? Ka konkurencë shumë të madhe. Mendoj që se cile shtetë nisë një vajzë që mendojnë që mundet mi përfaqësu sa më mirë. Ashtu që ka si mi jetë sa kam mujtën me pak, ka shumë vajza. Ishte do njërë që të pëlqenjë më së tepër, mi që me ndonë ti se do... Më pëlqenjë, mund është me thanja 4-5 veta që im dukajnë që për një men mund mi pas. Kështë konkurencja ma të madhe. Është diçka interesante, sepse këtë vit do përfasohen, do prezentohen tri shqiptare. Je ti, që do përfasohen shmalin e zi, është vajza nga Kosova dhe vajza është Shqipërisë. Mendon se kjo do jetë një lehtësim që njëra ndër ju treja të do fitoj diçka? Po mendoj që unë me qenë se këtë vajzën për Shqipëni se njëfë se kena qenë bashka e me Shqipëria. Me te kam shumë mirë, kena fol, me rëndësi e kena dhe atje me kalu sa ma mirë, sa jesh një natë. E kujtimi tri javë neve në metën, ashtu që sishë se shikom një natë tjetërën me thonë keqë, se pa mbjen mu keqë për të na kena më mundu se cilën njërën e vetë. Për edhe nëse kena me pas gjelëzi, shala në rëmjet vetit, s'kena me pas. Ja, se besoj se shkoni është garë, por që do kënaqen. Normal, është me rëndësi edhe si i kalen atë tri javë, mesin kujtim të anjetën, se mëndaj që shumë zorë të vjen shansa me mërrit dheri në Kanada. Ty kjo shansë të japë në përmes fitores, fakt, shëqëruse së dytë të Miss Shqipërisë, edhe besoj që doja dalësh. Kja shansa bu më ka e kam pas njoftumun, kam qenë pak e njoftumun me këtë gjallë para sa kam shku te Miss Shqipëria, sepse organizatori Miss Globit, Petro Bozo, ka ardhë në komunën e Ulqinit, edhe me kryetarin, dhe me ato ka folë për një vajzë me shku në Miss Shqipëria, por ajo që do të marrë pjesë në Miss Shqipëria dhe nësë arrinë sukses, ka me marrë pjesë edhe te Miss Globit që ka me përfaqësu malin e zi. Edhe ja që shoqërusja dytë, shkon drejt Torontos. Monda nata finale është me 8 tetor. Pa. Mendon se do kesh emocione, si e para mendon ti atë na? Nuk e di. Shumë gjatë emocione. Gjatë kësaj kohës që je duke u përgatitur, ke pasur kohë të mendosh se çfarë do të presë ty atë natë dhe çka do të jetë? Një herë s'kam rrit aladre atje se njëri shumë e rëndësi para se mritën të nata finale si të tregohesh ti. Duhet dhe me thanë, mu mundu shumë, ata ditë ma parë, se ata të kontrollojnë ty tri javë të shikojnë. Nuk më varet kur gjatë prej asaj natë, dhe me thanë, shumë varet prej ditëve që jeti atje si silesh, si tregosh. Nata finale ishtë, bërë si marim, se... Nata finale ishtë ajo se qëfar shofim ne. Pa. Se... Në fakt, juria shëhet shumë atje. Juria shikojnë shumë atje për tri javë. Ata të jenë shumë... gjithë kohën me ju? Sa i përgat të saj gjaj se cila vajzë që shkena të ishtë në shikimin e tynëve edhe ata tri avë që jetë ti mund është me thanë që detin dhe gjaj shkëta anë. Qëfar pret ti? Cilat janë synimet tuaja? Nuk e di, ishtë një garë shumë e madhe. Pikës parit pres që mas mi shgënyu këta që më kaj nise që kaj në besu në mu për punë atynëve edhe kisha pas që jefë ma arrit një sukses për të shofim. Edhe nëse nuk do fitosh njëri ndër çmimet e para ose të them janë 13 çmime që pa. Do dhrohen atë në do dorëzohen. Në këtë garë do kesh mundësi të njohësh shumë fotograf apo agent dhe ndoshta edhe kjo është një hapje dyerve për ty. Normal, veç rrugët edhe veç me ditë dikush që ti ke marr pjesë ke përfaqësuar një shtet është një gjë shumë e madhe. Se në shoh reagimet që është se e ka në marrë vështë që kam me shku me prezentu malin e zi,
thrasin të kontaktojnë ma shumë. Ka një qef, për shembull, mi prezentua dhe një shtetë tjetër. Aja gjë ishtë balë, vërshme më rritë dhere atje. Mund të ki pasur mbështetje për krahje, sepse financimi... Po, për krahje kam pas prej komunës Solçinit, që nga dita parë që është vendosë për më shku në Mizglob. Ata më kajnë thanë që s'ka problem, në mund dhe në me të një musat i kena mundësit tonë. Ja, që ti edhe dal nga dal dë njësësh. Mua nuk me mbete gjë tjetër, vërtë uroj shumë suksese, edhe atjet në zbardësh ftyrën, edhe që të themi ne edhe si qyteti me i vogël këtu në Malzi, kemi përfaqësuesin më të bukur atje. Faleminderit shumë, mendoj që s'do t'i zhgënjë edhe që kam kalu atje sa më bukur. Shumë suksese. Të dashur miq, e mbarojmë këtu bisedën me Raimonda Cukaj. Ne do vazhdojmë bisedën me të kur të kthehet nga Torontoja. Deri në takimin e ardhshëm, bashmiru pafshim.